Presidenti Vladimir Putin paralajmëroi perëndimin të mëkurën, se Rusia mundi përdor armët bërthamore nëse goditet me raketa konvencionale. Ai tha se çdo sulm ndaj Rusisë në mbështetjen e një fuqie bërthamore do të konsiderohej nga Moska si sulm i përbashkët. Vendimi për ndryshimin e doktrinës bërthamore ruse përkon me diskutimet në Shtetet e Bashkuara dhe Britani lidhur me mundësinë e lejimit të Ukrainës që ta godasë Rusinë me raketa konvencionale perëndimore. Presidenti Putin tha në hapit të takimit të Këshillit të Sigurisë të Rusisë se doktrina e re bërthamore reflekton të ndryshime globale të cilat paraqesin rreziqe dhe kërcënime të reja për Rusinë. Udhëheqës si 71 vjeçar i Kremlinit, vendimarrës si kryesor për arsenalin e madh bërthamor të Rusisë, tha se donte të nënvizonte në mënyrë një ndryshim kyç. Propozohet që agresioni kundër Rusisë nga çdo shtet jo bërthamor, por me ndihmë ose mbështetjen e një shteti bërthamor, të konsiderohet si sulmi i tyre i përbashkët ndaj Federatës Ruse, tha presidenti Putin. Kushtet që të detyrojnë Rusinë që të përdorë armët bërthamore janë përcaktuar qartë, tha zoti Putin. Ai tha se Moska do të shoqëtonte një veprim të tillë nëse zbulon fillimin e një goditje masive ndaj saj me raketa, avion apo dron. Rusia rezervon të drejtën që gjithashtu të përdorë armë bërthamore, nëse ajo ose Bielorusia aliate do të ishin objektivi i agresioni, përfshirë sulmet me armë konvencionale, tha presidenti Putin. Udhëheqësi rus tha se sqarimit met ishin kalibruar me kujdes dhe në përpjestim me kërcënimet ushtarake moderne me cilat përballet Rusia, një konfirmim se doktrina bërthamore po ndryshon. Doktrina bërthamore aktuale e miratuar me një dekret nga presidenti Putin në vitin 2020, thotë se Rusia mund të përdorë armë bërthamore në rastin një sulmi bërthamor nga një vend armik ose një sulmi konvencional që kërcënon ekzistencën e saj. Në vitin 2022, Shtetet e Bashkuara ishin aq të shqetësuara për mundësinë e përdorimit të armave bërthamore taktike nga Rusia, saqë e paralajmëruan presidentin Putin lidhur me pasojat e përdorimit të armave të tilla, sipas drejtorit të Agjencisë Qendrore të Zbulimit, Bill Burns.